Në pa e, duke e vu vetën si prioritet, a? Ju me leon vetën mrapa e me ju kushtu gjitha tjera. Qysh me e vu vetën prioritet edhe mos më u brengos shumë për rrethën edhe për të tjera? Unë më në që vesh nuk e ndon. Qdo mramje me diton, reflekton edhe ma ndi që është me nxës është dita e re. Pash, se cili njëri aqet vetit një qëllim. Edhe nëse ne nuk kemi qëllime, natyrisht kemi mu fokusu ma ndej vetëm në fëmijë, vetëm në shtëpi, vetëm në punë të shtëpisë. Ska sen këtë botë që nuk arrijet nëse e kemi vullnetin. Po. Në krejtë senet mundemi me i bo. Vetëm a don me i bo edhe a i ki vullnetin e duon. Tash, diçka mundet me mbetë, sa tjeni pluon pak mrapa, o punë madhe. Shumë punë madhe. Ama mos arruajmë që të na e kemi një fatë shumë të madhë që familja ndihmon shumë. Nëse ti je non dikun jashtë, pezojmë në Angli, në Amerikë, në Zvicër, kemi shumë diaspor, edhe i di storjet e ty nëso ju ka ra me hekë, se atje mas pari dado është shumë shtrejt me marë që këtu të na nuk është edhe qatë shtrejt, në krasim me atje nëse punon për flasë, nëse kito ardhuna, nëse s'punon është fështirë. Po, ma ndi përparsia e familjes, e nanës, e vjehrës, e familjes që në motrave, burit, buri është shumë më rëndësi se buri e ka barën e njajtë që e kiti. Une nuk po dina pse qëtu jemi të folë karjera edhe bara e familjes, se bara nuk është dhe që jona, gjithmonë është 50%. Vërtet që nuk është dhe jona, po një shumicë e marrin si barë. Po e diskutojnë si barë tonën. Se faktor të shka që duke me uka. Është mentalitetit që automatikisht është obligim i grus, fëmija, karjera edhe krejtë. Dhe duhet me undon dysh në një farforme për me funksionu edhe për me... Po, veç, unë e mujme të thonë që për shambull në 2001, kur kom shku në Londër me bo master, se kom shku ma vonë, në 6 mujtë e fundit, kur kom qenë të e pregadit diplomen, fatu si e kalon punën këtu, ka ardhë më kujdes për lekën atje. Po flasim 2001, na, shumë moti. E po tash shumë tash, e tash të shumë krejt fatosa. 2021, e mas 20 vjetve, po shumë fatosa, unë e besoj. Tash po, po besoj edhe me. Tash po kthehemi këto, sepse edhe në vitin 2021 nuk janë krejt fatosa, mire thash e ngyllë shumë. Edhe në ditët e sot me gratë, vajzat vazhdojnë të balafaquen me mundimet të ndryshme. Duhet me zgjedhë, mes karjerës edhe mes familjes. Veç atëherë, unë po mendoj që na duhet me diskutu këtu, ose një tem tjetër duhet me bo, ku vajzat duhet me ditë qëka me lypë prej një moshkullit. Këto po e diskutojnë. Qëka po do në bri vetës, e mandi ato me transmitu të partnere. Këto po e diskutojnë nga dalë nga dalë, por fillimisht po me interesan me ditë, se shëngull endë vazhdojnë me qenë edhe në vitin, edhe në këtë vit që pojetojmë, 2021, me qenë këto bariera kërsh i grave dhe vajtë. Unë mendoj që është padasht me lëndu kërken, po gjithë mund të unisë mas pari për vetës. Unë mendoj që është pak faje edhe të femrat. Kërë përthojmë kështu, du me thonë mas pari për filej për vetës. O, është pa tjetë. Unë si shëngyllë gjithë mund kom qenë ajo, edhe kur kom qenë shumë ajre, edhe kur kom pasë fëmite vegjel, gjithë mu një mundu krejt barat me ajab vetës, jo që mi ka ajab, dikosh, po thjesht ja kom ngarku vetës. Ja kom ngarku vetës me këshu fëmit, me dalë me fëmi, me bo ata, me bo drekën. Një farforme nuk është që kom kërku qashtë shumë ndihë, se kom mendu që mu i mi adalë krejt vetë. Do më thonë, është pak faji edhe të nasë se qysh e perceptojmë jetën, se qëfar bara, qëfar ngarkesa, qysh e ngarkojmë na vetën tonë. Për me qene sukses shme thjesht duhet mindat, ose anë edhe që përdo të vjosa o shumë rëndësishme, me qitë vetën në pozitë parë, jo pse nëse unë e kam vetën prioritet, nuk do me thonë që fëmite mi me qësin anësh, po kur unë jam prioritet, edhe unë ne ditë që ka du, gjithë krejtë rreth jem, për rreth me e kanë me qenë të lumëtën. Po, unë edhe rrethi. Sepse unë e ditë që ka përdu për vetës, unë e ditë që ka përdu për jetës tam, momentin që unë e ditë që ka du, edhe tjerë të rreth me e kanë shumë atletë. Po te kështë këthy kohën mrapa, qka kështë e ndryshu nga të? I kësha jo apëzor pak ma pak, edhe po, po sincerisht po, isha brengozë shumë ma pak për punë të shpis, kështë me qenë shumë okej nëse një ditë nuk ka drejkë në shpi, isha mundu me enda nga rkesën të më përgjysë me diken tjetër, po kom qenë shumë e re dhe kjo ka qenë forma që shumë, kom logiku, po për krejtë kësaj e bukura është që unë asë një herë të vetëme edhe me krejtë ato nga rkesa që i kom pas kur nuk jam dalë të punu.
do të thonë gjithmonë e kom gjetë, gjithmonë koha ka qenë shumë e vlefshme për mendoa për profesionin tim. Edhe pse atëherë kom qenë shumë e re, shumë më pak përvojë, do të thonë edhe punë kom pas më pak se tash, po sidoqoftë jetë nuk është që nuk kom punu. Po gjithmonë jo mundu që asnjëherë as fëmijët, as rrethi, mos më qenë ata për cilët unë e lo një punë sa i përket profesionit tim. Kur një jetë nuk më ka ndodhur me fëmijë jo në profesion për shkak të fëmijëve. Jo pse unë nuk i du fëmijët e mi. Sigurisht, as nuk diskutohet. Absolutisht, as një temp, as nuk diskutohet. Jo, as nuk diskutohet. Po thjesht unë si shengull kështu funksionoj. Kur jam e mirë në punën tim edhe kur e ushtroj zanatin tim, unë kam qenë dy herë më e mirë edhe si nën, sepse unë jam e lumtur edhe e përmbushur brenda. A duhet me qenë Vjosa shumë ambicioze për me mri, me i bo gjitha?